Tur edhe me ambulanca dhe më pas I njëti ishte ruajtur edhe në manastire në pjesën veriore të vendit. Well, Alicia Kearns, po, Alicia Kearns, deputete britanike që në maj kishte ngritur këtë çështje në parlamentin e Anglisë dhe nuk është bërë asgjë, asnjë lloj hetimi formal nuk është zhvilluar asnjë lidhur me këtë. Dhe tani u dëshmua se kjo ka ndodhur. Mendoj se kufit duhet të kontrollohen çdo automjet duhet kontrolluar në mënyrë të duhur, çfarë do të qoftë ai automjet dhe pa marr parasysh a është një dritë kaltër që kalon përmes kufit apo çfarë do tjetër, duhet kontrolluar çdo gjë. Për gjithë atë armatim I cili u konfiskua. Ishte një sasi shumë e madhe armësh dhe armë të lloj-llojshme. E mjaftueshme për një kompani prej 100 ushtarësh për një sulm spaku 10 ditor do të mund të bënte shumë më shumë dam se çka bër dhe një gjë më befason është nuk kanë përdorur ato armë kur ishin rrethuar disi ja kanë dalë të ikin që prap kërkon hetime se si ja kanë dalë të ikin a ka qenë marrveshje çfarë ka ndodhur aty nuk do duhet të liheshin të iknin për armët është një faktor gogjo friksuos në këtë qështje. Kosovarët thonë se Serbia që ndronë prapa këti sulmi terrorist dhe në anën tjetër shteti Serbis të nëton të distancohet nga këj grup. A është I nevojshëm një jetim ndërkombëtar? Oh, God, yes. Po, për zotin po. Sepse, bota duhet kuptoj se qëfar po ndodhë me të vërtet në veri, po ndodhë në 20 vjetët të fundit dhe e kanë lënë të me një anë dhe tani ka ardhur situata ku qytetarët dhe njerëzit humbin jetën në detyrë dhe duhet të hapin sytë, bota duhet të hapë sytë për të kuptuar se çfarë bën Serbia. Përmirësimin tuaj institucionet e Republikës së Kosovës, autoritetet e sigurisë, sepse ne pam që një pjesë konsiderueshme e këti grupi arriti që të ikte nga teritori Kosovës. Kjo është një nga pyetjet kryesore që duhet parashtruar. Si janë lejuar të ikin? Pse kanë ikur? Mendoj se është një vëri në mbrojtje për një arsye, qoftë me urdhër apo nga jo kompetenca. Nuk mendoj me gjithatë se ishte kjo e dyta, sepse kam besim në plot në policinë e Kosovës, por mendoj se me urdhër është lënë një vëri për ata që të ikin. Në ushtrimet e fundit të publikuar nga Ministria Punëve të Brendshme, shihet se terroristët përdorin edhe mjetin e blinduar ushtarak Humvee, që është edhe pajisje ushtarake amerikane. Çfarë do të thotë kjo për ju? Edhe njëherë, është një çështje rrezikshme që ata përdorin një mjet të ktill e po ashtu edhe automjete me shenjat kforit gjatë sulmit. Parashtrohet pyetja se sa thell donin të futesh në Kosovë për të bërë këtë sulëm, për të mos I ndalnim ne ata, se çfarë do të ndodhte pastaj. Kjo ishte mënyra më e mirë sipas jush për të mbrojtur verion. Mendoj se për një kohë të gjatë e dim se armët shumë lehtë mund të